Për këtë do të mund të diskutojnë në këto momente, më është bashkuar kolegu gazetari sportiv në ABC News, Bledar Kuka. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Pritshmëritë sot janë shumë të larta, të gjithë jemi sy e vesh për sa i përket ndeshjes së sotme në orën 21 mes Shqipërisë dhe Spanjës, por çfarë duhet presim konkretisht? Konkretisht duhet të presim atë që ne kemi thënë këto ditë, po që sot do ta theksoj më shumë se dita e ndeshjes, që skuadra jon të qelloj formacionin e dur, që lojtarët të jenë ata më të mirë, të jenë përgatitur nga ana psikologjike dhe të bashkuar me njëri tjetrin dhe që Spanja, siç na leverdis neve, të mos japi maksimumin. Edhe ndoshta skuadra e dytë e Spanjës, megjithëse ata janë gjithë lojtarë shumë të mirë, duke qenë që nuk kanë luajtur në këtë European dhe nuk kanë luajtur shumë së bashku, mos kanë atë koordinimin që pati skuadra e parë e Spanjës, e cila zbërtheu Kroacinë me rezultatin 3-0, zbërtheu dhe Italinë me rezultatin 1-0, ndonse duhet marrë një shembull që megjithëse Italia u mbyll në port, arriti të mbante rezultatin deri në fund dhe madje u desh një autogol Elisa që Spanja pastaj të fitonte. Pra kjo Spanjë e madhe në ndeshje me Italinë fitoi vetëm një autogol. Ndoshta ne nuk e bëjmë dot Italinë, po ti afrohemi çik. Sipas informacioneve që dhe ju keni marr, pritet ndryshime në formacion. Çfarë do të ndryshojë kjo dhe çfarë skeme mund të përdorë Silvinho të paktën deri në këtë moment me çfarë është bërë publike dhe nga infot tuaja? Shikoj, Silvinho është nga ata trajnerët më sekretiv, më misterioz kombëtarës që ka pasur kombëtare shqiptare, më përpara mund të merrje vesh diçka, me dikë mund të thoshte në një gjë, një magazinier, një menaxher, një ndihmës, sot nuk ka asnjë informacion. Ajo është sigurisht e zezë, çdo informacion e mban për vete, megjithatë logjika është ajo që kemi thënë, pra që mund të ketë disa ndryshime, ndoshta hyjsa është konsumuar në dy ndeshje, ka bërë edhe gabimet e veta, në fund fare në futboll detyron dhe kundërshtari të gabosh, se nuk është momenti për të kritikuar. Të mbaroj europiani, pastaj mund të kritikojmë sa duam, lojtarët dëlin me pushime, nuk do të na dëgjojnë shumë. Por Balliu, duke qenë lojtar i La Ligës Spanjës, duke qenë lojtar titullar në Spanjë, që ka luajtur vazhdimisht për Rayo Vallecano, dhe duke e njohur futbollin spanjoll, ndoshta edhe me dëshirën për dhënë diçka, mundet që të luajë këtë ndeshje. Kjo nuk të garanton që do luash shumë mirë, vetëm kur të jetë në fushë Balliu do ta kuptojë sa e vështirë është luash. Gjithashtu në qendër, siç e kemi thënë, balotazhi është Ismaili, që ka qenë vazhdimisht titullar në eliminatoret, apo Ajeti që ka luajtur në dy ndeshjet e para në European. Ndoshta është çështje fizike, ndoshta është çështje se si përshtatet lojtari, ka disa ndërkohë që problemi kryesor ose ajo që është çështja e mesit fushës, nëse do luhet me Laçin, Ramadanin dhe Aslanin, siç luhet ndaj Kroacisë dhe nuk doli keq, apo në vend Laçit mund të jetë Abrashi, siç është përfolur sot, apo mund të kemi një ndryshim skeme. Pra, ndërkohë që në sulm nuk dihet nëse do të jetë Broja që nga minuta e parë apo Manaj sepse ka pasur një lodhje fizike dhe një dy ditë nuk është stërvitur me grupin, vetëm ditën e fundit para ndeshjes është stërvitur me grupin. Ndërkohë që Broja, pavarësisht gjithçkaje, nuk është se ka pasur ndonjë problem, pra do të vendoset për një nga këta dy lojtarë, kur Broja është ai lojtari më shpërthyes, pra shkon më shpejt tek porta kundërshtare dhe duke qenë prapa, ndërkohë që Manaj është një lojtar i cili ndoshta kthehet çik më shumë mbrapa, shmanget më shumë nga mbrojtësi, kanë karakteristika të ndryshme këto dy lojtarë, ndërkohë që Asani apo Bajrami apo mund të jetë Hoxha, nuk dihet nëse mund të aktivizohet Arber Hoxha, është folur shumë, por deri tani nuk dihet, nuk ka ndonjë sinjal, apo ndoshta do të kthehet Seferi. Kjo mbetet për të parë, por gjithsesi Shqipëria është kjo, 4-3-3 që u duk më i mirë me Kroacinë, skema besoj do të ruhet, dhe gjithmonë varet nga jo se çfarë do të japin fushën e lojës, sa besim do të kenë vetvete dhe se sa e motivuar do të jetë edhe Spanja. Gjatë kohëve të fundit për shkak edhe të faktit që kombëtarja luan në European 2024, edhe ne vajzat po përpiqemi të jemi më të updetuara me çështjet sportive. Kam përshtypjen dy nga futbollistët e mirë që ka Spanja do të mungojnë në ndeshjen e sotme apo jo? Sa mund na favorizojë kjo? Tani për punën e vajzave në fakt kjo është një diçka që UEFA ka vite që vlerëson dhe ka shumë reklam, po themi, apo promovim që futbolli i femrave të rritet dhe në të vërtetë në Europë është rritur shumë, edhe në Shqipëri nuk është se nuk është rritur, Vllaznia ka rritur në fazën e grupeve në Champions, gjë që asnjë ekip i djemve nuk e ka bërë. Kjo është një plus për vajzat shqiptare, sepse UEFA thotë që një nën që e njeh futbollin, ti ta çoj fëmijën e vet, djalë apo vajzë, më lehtë pra që të merret me sport, sepse quhet sporti diçka e mirë që i largon njerëzit nga veset. Këto janë gjërat që ne kemi thënë gjithmonë. Për sa i përket mungesave, Spanja vërtet ka dy mungesa. Rodri, që është një lojtar kryesor, fatikisht ai ka pezullim. U diskuton shumë nëse ishte pezullim me qëllim apo pa qëllim, atë s'do të mësojmë kurrë, pra ai nuk luan. Dhe ajo Perez është i dëmtuar. Ai u luajti në pjesën e dytë si sulmues, lojtar mjaft i mirë, nuk luan sot. Të tjerët mund të lihen në stol ose në tribun flas për titullarët. Ndërkohë që për sa i përket lojtarëve, do të ketë lojtar, un po i them thjesht për publikun, Ryan Port, Vivian Grimaldo, Merino, Zubimendi, Olmo, Joselu, Oyarzabal nuk janë titullarët e Spanjës. Nuk është Nico Williams, nuk është Yamal, pra ka shumë zëvendësime, nuk është Morata, të paktën sipas. Tregon kjo një rrezik më pak për kombëtarën sot në fushën e lojës? Ajo është thik me dy presa.
sepse ka nga ta që thonë që këta lojtarë do duan të regojnë shumë, pra me që ne nuk luajmë, hadit në dha rasi, hadit japi maksimumin që ti themi trajnirit që ne mund të luajmë, qëto lojtarë është egoist luan për vete. Ana tjetër është që këta lojtarë, pa varsi se janë lojtarë shumë të mirë, nuk janë titullarë, pra ekipi titullarë i Spanjës është ekipi më i mirë, më i rrezikshëm. Nga ana tjetër mund thuhet kjo që shiko ata titullarët e kanë arritur kualifikimin, kanë dhënë gjithçka, nuk kanë një problem se sot mund të barazojnë, nuk kanë pse të lodhen, mund të marrin një karton, një dëmtim dhe ne e pam dje me Gjermaninë, e cila luajti me titullarët kundër Zvicrës dhe pothuaj humbi. Shpëtojnë minutën e fundit. Pra jo gjithmonë titullarët ta garantojnë fitoren, megjithëse ata janë më të mirët, por ka diçka që duhet themi që këta lojtarë, kushdo që të jenë titullarë apo jo të Spanjës, kanë luajtur pothuaj 100% minutave apo 90% minutave gjatë sezonit, pra nga ana fizike dhe ritmit të futbollit janë gati, ndërkohë që disa lojtarë tanët nuk kanë luajtur, Strakosha në port nuk ka luajtur, Aslani ka luajtur pak, Asani nuk ka luajtur, Broja nuk ka luajtur, Nedim Bajrami ka luajtur me hope, pra disa nga lojtarët tanë herë kanë luajtur, herë jo. Ndërkohë që spanjollët, si titullarët, si rezervat, janë gjithë në formën më të mirë të mundshme sportive. Ndërkohë që duket se edhe trajneri i Spanjës, 63 vjeçari Luis de la Fuente, e ka të vendosur si pikë synim për karrierën e tij që ta fitoi Europianin 2024. Kundrejt le të themi kësaj logjike, sa e vështirë bëhet ndeshja sot dhe sa historike, nëse do mund të marrim një rezultat pozitiv. Gjithmonë ka një herë të parë dhe ne shpresojmë që mas 8 humbjeve, siç unë kam thënë para dje ose para dje në studiot tona, sepse kemi pas shumë emisione, kemi dalë kaq shumë në ekran, kishim kohë që nuk dinim kaq shumë. Gjithmonë ka një herë të parë. Kur humb 8 herë, ndoshta vjen një moment që ndoshta ky probabilitet është edhe për ne. Kuptohet, ka një gjë që kjo Spanjë, kësaj radhe, duket më serioze se ekipet e tjera që nga viti 2012. Pra, që kur Spanja doli kampione e botës, kampione e Europës, kjo duket Spanja më e mirë me atë stilin e Spanjës. Sepse gjatë gjithë kohës, këto vite ka qenë një skuadër në tranzicion me lojtarë që nuk janë afruar dot stilit, jo gjithmonë ka qenë maksimum, ka zhgënjur në 2016 u eliminua lehtë nga Italia, edhe në kupat e fundit të botës nuk ka pas sukses, qoftë në 2022 në Katar, qoftë në 2018 në Rusi. Kjo duket Spanja më e frikshme e 10 viteve, 12 viteve të fundit dhe ky është një problem për Shqipërinë. Megjithatë kjo nuk do të thotë që patjetër Spanja duhet fitojë sepse i ka fituar dy ndeshje. Të gjitha ekipet kryesore ja lejojnë vetes një gabim në grup apo një tolerim apo një shlodhje në grup. Mund të ndodhë edhe Shqipërisë, pra bilancin ne kemi thënë, kemi bërë dhe kronikën, 8 ndeshje, 8 humbje, 31 apo 33 gola të psuar, vetëm 3 të shuar, në këtë aspekt nuk kemi çfarë themi fare. Themi të paktën që mund të kemi një fillim të ri. Sot le të fillojmë historinë nga pika 0, ndoshta mund të bëjmë diçka e cila vërtet do të mbetet në histori, siç thonë edhe mediat ndërkombëtare. Në fakt edhe BBC-a ka shkruar ditën e sotme për Shqipërinë, gati për të qenë në një ndeshje historike, ka përmendur ndër të tjera ajo në artikullin e saj, por një barazim i sotëm mes Shqipërisë dhe Spanjës do të ishte vërtet historik për rezultatin dhe për rrugtimin e Shqipërisë në Euro 2024. Barazimi do të ishte historik me faktin që do ishte i pari ndaj Spanjës, sepse ne nuk kemi marrë asnjë rezultat pozitiv ndaj Spanjës. Do të ishte historik me idenë që ne do kemi dy ndeshje pa humbje në Europian, ndërkohë që në Europian e kaluar patëm një fitore dhe dy humbje. Pra, ndoshta me kombinimin e rezultateve mund të kemi një shans që të kalojmë edhe me 2 pikë. Është shumë e vështirë, po ekziston ajo mundësia teorike që mund të kalojmë edhe me 2 pikë. Kuptohet, nuk është gjë e vogël të barazosh me Spanjën dhe kur je në grupin e vdekjes, siç ishte ky dhe vërtet ishte grup shumë i vështirë me Spanjën, Italinë, Kroacinë. Nuk ka nevojë të themi kush janë, sepse dihen, të jesh me një goleverazh, pra në rastin do të barazojmë sot me Spanjën, me çfarë do lloj goleverazhi, 1-1, 0-0, 2-2, ne do jemi me vetëm minus një gol. Pra ne do jemi në minimumin e mundshëm, pra do jemi thuajse të barabartë me tjerët. Goleverazhi jon për momentin është 3-4, kemi shënuar 3 gola, kemi mësuar 4 gola. Për herë të parë historik kemi shënuar 3 gola në European, kemi mësuar 4. Në rast se vazhdojmë këtë trend, është prapë historike, pavarësisht nëse kualifikohemi apo jo. Ne jemi skuadër shumë e vogël, por të thonë që patjetër duhet kualifikohemi, ndonëse ne na pëlqen që të kualifikohemi, pa diskutim, por kjo është një skuadër e cila synon për të ardhmen, themi të vërtetën, është një skuadër akoma me lojtarë jo në maksimumin e vet, dhe me pak fat më tepër, me një moshë më të pjekur, me më shumë lojë me njëri tjetrin, në botërorin e ardhshëm që ne na duket larg. Ne shohim sot historinë deri në orën 21, domethënë ajo është për ne historia, por gjithsesi, nëse na lejohet shohim pak më tej që nesër, ne do kemi një skuadër më të mirë në botëror dhe ndoshta do të arrijmë, kjo skuadër do të arrijë për herë të parë që Shqipëria të shkojë në Kupë Botës sepse nuk ka shkuar asnjëherë në Kupat e Botës. Pra në çdo aspekt kemi çfarë të fitojmë nga kjo ndeshje. Rëndësi ka vetëm që të mos jetë ajo që në rast se merr një goditje të dorëzohesh. Edhe mund të psosh gol me Spanjën, normale është, psosh gol, duhet të vazhdojnë të luajnë sepse ndryshe në rast se dorëzohen, Spanja është nga ato ekipe që të mund edhe thellë.
Një fitore e sotme do të ishte një fest, besoj, jo vetëm për tifozët që e kanë ndjekur kombëtaren shqiptare kudo ku ajo ka qenë gjatë këtyre 10 ditëve, le ta quajmë kështu, në kuadër dhe në kozgjatjen e 3 ndeshjeve, por edhe për ata që sy e vesh janë sot në drejtim të Gjermanisë në këtë ndeshje. Do të vërtetë, Elisa, për shembull Sporting këto ditë që është europiani del në kryet lajmeve. Zakonisht nuk është, kuptohet, është afër fundit. Ka dy gjëra që duhet thënë. E para është një që e thonin anglezët, është ai faktori i kënaqësisë që ndikon që njeriu të ketë më shumë produktivitet kur ka një kënaqësi dhe futbolli është ke pjesa e kënaqësive. Ka edhe ana tjetër që futbollin që ti jemi me këmbë tokë, në shpreha e vjetër është gjithmonë që është gjëja më e rëndësishme nga më të parëndësishmet. Pra janë të dy anët e medaljes. Megjithatë, kur fiton ekipi kombëtar, pavarësisht se nuk është ndryshon shumë jeta e shqiptarëve, megjithatë kënaqësia është dhe ndoshta një plus do ta ketë edhe ky vend. Mirë, urojmë sot në fitoren e Shqipërisë. E urojmë me gjithë shpirt. Faleminderit shumë. Faleminderit ty.